Dhe unë jam zhvendosur tashmë tek ëndi intervistës për të zhvilluar një bisedë. Në fakt do ta kem në lidhje të drejtë për drejtë me Skype politologun Neçmedin Spahiu nga Kosova. Zoti Spahiu, ju përshëndes nga studia ABC Live. Atëre, po e nisim me njërë me kryefjallën e këtyre tre ditëve të paktën. Në lidhje me vizitën zyrtare që ka përfunduar ditën e sotme, duhet thënë, të dërguarit të posaçëm të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi. Agenda e ngjeshur me takime me kryeministin Kurti, me liderët e opozitës dhe shumë takime të tjera impenjative që kanë shoqëruar zotin Lajçak në këtë vizitë tre ditore. Mund themi që në këtë periudhë, fakti që vjen Lajçak në Kosovë dhe përfundoi takimin, mënyra se si u zhvilluan gjitha, shohim një angazhim më të shtuar të Bashkimit Evropian për ta përshpejtuar procesin e dialogut Kosovë-Serbi në këtë momente? Patjetër, patjetër, me shumë të drejtë konstaton. Lajçak dëshon ta akreditoj atë marrëveshje që është bërë për energjinë në mes të Kosovës dhe Serbisë, dhe natyrisht se i ndërmjetësues, suksesi një diplomate ndërmjetësues qëndron kur arrihen marrëveshjet, dhe ajo regjistrohet në karrierën e tij, dhe prandaj dëshiron që këtë ta kritikoj sa më shumë, dëshiron që marrëveshja të zbatohet, mos mbetet vetëm në letër, dhe prandaj ka kushtuar gjithë këtë kohë duke u takuar jo vetëm me njerëz të politikës, por edhe të shoqërisë civile, duke shkuar poshtë, sot është në veri të Mitrovicës. Kjo arsye pse jo vetëm Lajçak, po këtë e bën të ditur edhe kancelari Scholz, edhe amerikanët, është momenti më i përshtatshëm që Kosova të arrijë në njohin nga Serbia me një pazar më të ulët për shkak të luftës në Ukrainë natyrisht dhe prandaj është gjithë ky nxitim nga vendet mike të Kosovës. Po kuptoj, po kur të gjithë palët impenjohen për të arritur një pazar të tillë, meqense po përdorim këtë lloj termi për shkak të konfliktit Ukrainë-Rusi, po, qasjet e Kosovës, pozicionimet nisur nga zoti Kurti, apo edhe se çfarë kanë deklaruar liderët e opozitës, nuk kanë ndryshuar, janë po ato, kërkojnë njohje reciproke Kosovë-Serbi. Po, në fakt, ajo, ky termin njohje reciproke është një budallëk me prier i Albin Kurtit dhe i shumë politikanëve të tjerë, për arsyen se nuk është, domethënë, nuk njihen kombet më të vjetra. Një kom që lind, nuk i një kombet më të vjetra, i një automatikisht në fakt. Nuk ka procedur për shemull që Kosova ta njof Francën, ta njof Gjermonin, ta njof Amerikën, e tjere tjere. Ato njohin Kosovën, se nuk është krijuar Kosova shtetë para Francës, para Gjermonis, e asë para Serbisë, cila është njohër në Kongresin e Berlinit me 13 korrekt të vitit 1878, dhe ajo natyrisht nuk ka nevojë për njohjen nga askush më. E ka njohur atëherë komuniteti ndërkombëtar në atë kohë dhe kur Kosova ka shpallë pavarësinë, ajo automatikisht ka bërë, domethënë në deklaratën e pavarësisë, në nenin 11 të deklaratës së pavarësisë, shuan se i bëjmë ftesë Republikës së Serbisë për marrëdhëniet e mira fqinësore. Kjo është njohje. Parlamenti i Kosovës me votet 100% atëherë do të thotë e ka njohur Serbinë me vetë shpallën e pavarësisë Kosovës. Dhe tani Albin Kurti thotë se unë nuk e njoh. Po kjo është, domethënë nuk mundet qeveria me zhbo një vendim të cilin e kanë nxjerrë. E kuptoj, po në gjykimin tuaj, pse vazhdon edhe Kurti, edhe liderët e partive opozitare ti më shohin faktit për njohje reciproke? Për njohje, në fakt, ajo qëfar i duhet së në Kosovës është tani njohje nga Serbia, dhe më thonë. Këtu kjo është edhe kuptimi i kësaj, qëfar ata përdorin gabimisht si term njohje reciproke, por sëpse ata njohën, ata nuk i drejtohen për shembul presidentit Vučić që i ashtu quajtur i president, i ashtu quajtur e Republikë të Serbisë, për njënë presidenti Serbisë, si që quajnë për shembul mediat në Beogradë, dhe qeveria në Beograd i ashtu quajtur i kryeministër i të ashtu quajturës Republikë e Kosovës.
Ata nuk e thonë në Republika Kosovës, as nuk e thonë Madjas Kosova. Ata thonë në jashtë të quajtur, sepse nuk e njohen. Në ndërkohë këta i drejtohen me presidenti Vučić, kryeministja Brnabić, dhe përdorin fjallën njohje, nuk e kemi njohërë. Kjo është kontradiktore, që ka të bëhet thjesht me shkollimin e tyre të mangat dhe këshilltarëve të tyre të cilat po ashtu nuk e kanë idenë për gjërat më elementare në komunikimin publik. Por, ajo që farë naturisht Kosovës intereson është të marë njohjen nga Serbia, për cilën vendet e përëndimit të kërkojnë një kompromis nga ona Kosovës, dhe më thënë kërkojnë një diçka që Kosovë dhe të japë në këmbim të marjes asë njohje. Kjo është naturisht të njohë është një vend, është një drejtë të sovranë një vendit tjetër. Edhe Tajvanit, a zomi cili nuk është i njohër nga Serbia, nëse dëshërën njohje nga Serbia, Serbia mund t'i vendos kushte, mund t'i thënë të më japë kaqë para, ose më bëj këtë favor që të njohë. Për këtë bëtë fjallë edhe në rastin e Kosovës, dhe për këtë kompromiset përkërkohen nga ona e Kosovës, dhe johën nga ona e Serbis. Serbis përkërkohet vetëm njohja. Nuk përkërkohet për shemëll asë presidenti Biden, asë kancelari Schulz, nuk kanë një kërkes tjetër ndaj Serbis, përveç asaj që ta njohin Kosovën. Ndësa Kosovës i kërkohet kompromis. Sëpse përbën fjallë, dhe më thonë, përmimor njohin nga Serbia. Ma dje, ajo dhe Serbia po, si të themë, kushtëzohet, si që bëri kancelari Schulz, që tha nuk mund të futën i në Evropë, pa njohër Kosovën. Në thjesht, nuk mund të futësh në bashkimin evropian, pa një orë Kosovën, që ishte një lojë kërstimi, ose si të thuash kushtëzimi, për Serbi në rrugën evropiane, nëse veç të në të matë, nëse qartë ju shtruan të kërkesa. Por, aje qarë është, dhe më thonë që vlenë theksohet, është që të gjithve aleatëve të Kosovës për nëzitohet për me bëk të pazarë dhe për me qitë Kosovën në, dhe më thonë, në brengë, se të them, për të marë të njohje nga Serbia dhe rrjedhëmisht edhe njohje të tjera evropiane dhe antarësimin e sajnë organizme ndërkëmëtar. Dhe këtë që thoni ju, zotis pa ju, e përforcon fakti që këtë herë zoti Lajçak takoi dhe liderët e opozitës për të pasur një qëndrim të tyre më të unifikuar, për që në unison e gjithë klasa politike në Kosovë? Po, pa tjetër, sepse tu shiko kërkohët Albin Kurti thëtë se nuk dhe ta bëjk të lëshim, nuk dhe ta bëjk të por për të nuk e she si dinamik, e she më tepër si statik, nuk e she atë që më sukses, më sarritjen e marjes e njohjes nga Serbia, atë e mërë si të mirë qenë. Duhet që në klasën politikët Kosovës të jetë kryeministri, presidenti e tjerë të jenë atë të cilat do të jashtrojnë vetit dhe tyrë avancimin e Kosovës në skenën ndërkombëtare. Do të atë quajnë, jo më të atë quajnë për shemull dështim pranimin e një kompromisi, po të atë quajnë dështim mosarritjen e njohjes në një situatë jashtëzakonisht të përshtatshme, çfarë është kjo që ka sjell lufta në Ukrainë. Fatkesisht lufta në Ukrainë ka sjell fatkesi për mbar botën, rrjedhimisht edhe për Kosovën në aspektin ekonomik, çmimeve tjerë, por në aspektin politik, kjo për Kosovën është një mundësi ideale që tani të arri. Edhe në bisedat e tjera që kemi zhvilluar bashkë, zotis Pahiu, e keni vënë fokusin tek fakti që në këtë moment Kosova ka shansin më të mirë për të përfituar, apo jo? Po. Përsa i përket dialogut Kosovë-Serbi? Pa tjetër, pa tjetër. Po, dhe më thënë, këtë ose Albin Kurti nuk po e kupton, ose po pret që zgjidhja të vijë vëdhëtiu, më hënë të vijë nga qili, që Serbia të gjynëzohet,
Po, çfarë pret në fund të ditës kur bëjmë një analizë të tillë dhe logjika të çon në këtë pjesë kur ka pozicionime të pandryshuara nga klasa politike e Kosovës, një reciproke ato që i ka përsëritur shpesh dhe zoti Kurti edhe liderët krerët e partive opozitare etj etj apo edhe presidenti Avjusa Osmani. Ku e çon kjo Kosovën? Të njëjtat pozicionime, meqense kushtet rrethana ndryshojnë, pozicionimet janë po të njëjta, çfarë ndodh pastaj? Për të cekur këtu faktin për liberalizimin e vizave për shtetasit kosovar. Sa dekurajues ishte ky fakt se çfarë ndodhi nga samiti BE-s, që nuk u bë asgjë në fund ditës për liberalizimin e vizave. Sa dekurajues është kjo ngjarje? Shikom, e njohja nga Serbia dhe njohja nga organizmat ndërkombëtar për Kosovën sjell shumë benefite. Do të marrë një shembull paralel, që është më pak e rëndësishëm se së kjo punë, por që e ilustron të fakt. Ta zëm, njohja Kosovës nga Federata Ndërkombëtare e Futbollit, nga FIFA dhe nga UEFA. Në momentin, derisa Kosovë u antrasu në FIFA UEFA, futbolistët kosovar paguashin me 100 euro rrobë në muaj, jo më shumë. Tani futbolistët kosovarë morën nga 5-6.000 euro rrobë. Pse Kosova është antare e FIFA, UEFA, ka beneficionet e veta, tjera, tjera. E sheni dalimin, por naturisht këtë antarësim, këtë antarësim është arritur me mjeshtrin e legendës e futbolet, një kosisht një patriotit të shquar, si që ka qenë Fadil Vukri, i cili ka pasur një autoritet të pa diskutushëm edhe tek Federata Serbe Futbolit dhe ka negocuar edhe me ta që heshtë orazi të pranojnë me një deklarim publik sa përstryje faqe votën kunder pranimit e Kosovës, por që në fakt ky ka arritur marveshje me ta dhe Kosovë është pranuar në FIFA UEFA dhe tani është kjo gjendje. Kështu që pranimi Kosovës... Ju jeni duke thënë në këtë pjesë që nëse Kosova do të ketë më të natyrshme këtë do të vi gjatë një shkrirje kjo pjesa e dialogu Kosovë-Serbi, pra do të vi shumë natyrshme nëse ajo aspiron, antarësohet në organizata ndërkombëtare, në komunitete ndërkombëtare europiane, gjithçkaje do jetë më e thjesht për të pastaj. Po mirëqenia në Kosovë do rritej. Shpresa qytetarëve se në Kosovë mund të jetohet do të ngritej, dhe naturisht liberalizimi i vizave do të vinte natyrshëm, sepse shtetet e perëndimit tani kanë frikë që nëse bëhet liberalizimi i vizave, shumica e popullsisë kosovare do ikën nga Kosova. Dhe kjo frikë është shumë e natyrshme kur edhe me një regjim aq strikt të vizave, rinja po elshon Kosovën. Imaginoni si kur të ishte kjo, do të hiqeshin vizat. Edhe kjo ndoshta nuk është një problem për Evropën. Një eksperiencë pak a shumë e ngjashme ka qenë dhe me Shqipërinë, momentin që... Por, gjithë shka ka për masa. Ndryshë është të lëshojnë vendet 10.000 veta, ndryshë 100.000 veta, ndryshë 1 milion veta. E kuptoni, ka një dalim. Dhe këtu, se sigurisht që edhe vendet e tjera të Balkanit, momentin që në liberalizu vizave, ka pas një shkurit popullësis, po jo në përmasat të mdha. Edhe shkurja e 1 milion kosovarëve, të zëmë, nuk pare qenë do shte problem për bashkimin evropian, se në 400 milion veta, 1 milion veta, edhe nuk janë gjë. Po për Kosovën pare qenë. Për Kosovën, investimi që ka bërë përëndimi me miliarda euro në ngritjen e shtetit të Kosovës, do të bjente poshtë. Prandaj, liberalizimi viza pritët që në këtë kontekst lidhët edhe me dialogën, lidhët edhe me arritjen e marveshjeve tjere, sepse pritët një moment entuziasmi, një moment kur të pakten në fillim, kur ndodhë kjo liberalizim, mështë këtë një egzodash
masiv sa që pritet me, me qenë. Zotit Spaju, t'ju bëj dhe një pyetje të fundit lidhje me këtë vizitë të zotit Lajçak në Kosovë. Duke qenë se në fokus përpos faktit të dialogu Kosovë-Serbi, ka qenë edhe pjesa e të pagjeturve apo krimeve gjatë luftës, ka vizituar një ekspozitë, gjithashtu është shfaqur dhe një film në Mosgaboj, ku në fokus ka pasur këtë tematik. A duhet kishte bërë më tepër Kosova në arenën ndërkombëtare për të shfaqur ekspozita, filma, dokumentar që të shfaqnin krimet që janë kryer ndaj kosovarëve gjatë periudhës së luftës nga ana e serbëve? Po, pa tjetër, po për këtë duhet patur kapacitete, jo vetëm kapacitete financiare, po kapacitete intelektuale në vend të parë, me ditë se ku duhet të goditen, cilat pika, me pas komunikim me mediat botërore, me qarqet të ndikuese tjera tjera, gjithë të cilën Kosova nuk e ka. Nuk e ka këtë kapacitet për shkakun e thjesht sepse niveli arsimor në Kosovë ka rënë në fund kusit edhe prodhojmë njerëz, profesora, doktora me plagjate, me do më thonë të padishëm, të cilët dhe tash imaginoni ku rëmban titullin profesor doktor dhe paraqitet atje me në një nivelin e njeriut më shkollë të mesme ose edhe më pak, se sa kjo më tepër bëhet kundër fushat se sa fushat. Dhe kjo është arsyeja pse Kosova me gjithë faktin se ka pasur një mundësi, më thonë që të këto të ekspozoj, të vëj në pozicion inferior Serbin për gjithë ato krime që farë ka bërë, kjo nuk ka ndodhur. Shqipëria nuk e ka ndihmuar ose nuk ka dashur të ndihmoj ose edhe thjesht as ajo nuk i ka këto kapacitete që ta bëj këtë gjë, më tepër e ka në përdor një folklor të mëndu se atë që farë dim ne e di gjithë bota, por naturisht duhet punë për në bërë, duhet naturisht edhe para, por në ratë të parë duhet pasur një vizion dhe duhet pasur një qasje të duhur për të ditur se atës se çfarë po synon të arriqë. Zotit Spaju, shumë faleminderit për këtë ndërhyrje, për gjithë analizën dhe këndin e vështrim, mënyrën se si ju e keni parë këtë vizit treditore të dërguarit Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak në Kosovë. Ju përshëndet dhe uroj punë sa më të mbarë. Faleminderit. Dashamirë, kapodemi për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak në studio, në fokus do të kemi Bujqësinë dhe Blegtorinë.